fetare të kryetarit të kuvendit e jo me shkelje të procedurave që i bje, e nuk është interpellancë për institucionin e kryetarit kuvendit, po për emrin Afrim Gashi. Kjo ishte paka shumë ajo që Gashi e tha. Vlen të theksoj në një detaj, diskursi i ashpër për i lese dhe më se cila po shëndrot në një kopje të vëmërë dhe pëmënejës pasi humbi pushtetin, koordinatori grupit parlamentar Milet Alevski ishte shumë i ashpër në debatën e ti, duke kërkuar që edhe vëmërë dhe pëmënejë ata përkra këtë interpellancë, për si që thash gjasat janë jo minimale, s'ka gjasat që të kalej. Furkan, po ti the që asnjë parti, asnjë deputet shqiptar përfshi këtu edhe BDI-n, pra nuk e mbështet interpelancën. Ashtu është, nuk do ta mbështet, madje kishte deklarime publike më njëherë pasi ndodhi ai skandal i dytë, ju themi ashtu, me udhtimin privat të kryetarit Gashi në Kosovë. Kishte deklarime publike të eksponentëve të BDI-s që përkrahin vendimin e Gashit dhe shpjegonin se është vendim institucional dhe nuk i takon kryetarit të kuvendit që të kujdeset për sigurim dhe se ka shërbime të caktuara sot dhe publikisht në folklorën e kuvendit u deklaruan deputetja Ilir Dauti për shembull dhe Aleancës për Shqiptarët, Talat Xhaferi, kryetari i kuvendit, por edhe deputeti shqiptar Fatmir Mexhiti i Lesë dhe Mësë u deklaruan publikisht se nuk do të përkrahin këtë interpelancë. Furkan, si pritet vijoj seanca, sa pritet zgjasë? Si që thash, kjo më u shëndrua në betejë për pikë politike në folklorën e kuvendit, pritet të zgjat, pasi që është i paraqitur një numër i madh deputetëve për fjalë, këtu pasojnë edhe replikat që janë që kanë të drejtë me rregulloren e kuvendit tonë, pritet të zgjat, por edhe njëherë rezultatin në fund do të jetë ai që është. Edhe një detaj tjetër, pjesë e kësaj interpelancë, arsyetimi në këtë interpelancë është edhe një seancë për viktimat e Srebrenicës që u majtë në kuvend, ku patë edhe klerik fetar, e që partia majtë a konsideron se sekularizmi i shtetit është dëmtuar, edhe për këtë pjesë kryetari Gashi shpjegoi se aty nuk ka pas prish fetar, por është thjesht muslimanët bosnjak në mënyrën e vetë i treguan respekt për viktimat në gjenocidit të Srebrenicës. Furkan, duhet pyes shkurtimisht, se duhet kthehesh sërish në seancë për ndjekur zhvillimet, për ligjin për gjuhët, çfar duhet presim tani në shtator nga gjykata kushtetuese? Po, pas një bujt të madhe në media gjatë ditës së gjeshme, para dy ditëve në pak, gjatë ditës së gjeshme heshtje e madhe, por mediat maqedonase nuk po reaton, të them ashtu, në këtë aspekt, pati një ish ministri e mbrojtjes ishte misafire në një emision nga Radio Telesdomës, u pyet konkretisht për këtë temë, tha se nuk do të përgjigjet, për shkak se nuk e ka pa iniciativën, e ka po iniciativën për shkak se ajo iniciativë është gjatë kohë në gjykatën kushtetuese, po disi partitë maqedonase janë të rezervuar në këtë drejtim dhe insistojnë se çdo përgjigje nga gjykata kushtetuese do të merret si punë e kryer, për shkak se si thënë në këtë rast kjo ministrish është një organ ku bëjnë pjesë gjykatës të respektuar dhe profesionist të fushës. E unë dhe shtëja edhe pak të ngjyrosur politikisht, sepse për të arritur në gjykatë kushtetuese pa mbështetjen e politikës nuk bëhet dot, por si që përmendën e mellën e parqitë dhe kaluara, pse pikërisht tani, kur iniciativa është disa vite më në gjykatën kushtetuese, pse pikërisht tani zgjodhe kryetari i gjykatës që të prononcohet për këtë leqë. Është simptomatike duke ditur se vinë edhe zgjedhjet lokale, por duke ditur se ka për plasje të më dha në aspekt etnik në këtë koalicion qeverisës, nuk kalon ditë që nuk hapët një tim etnike si për punësim, si për qëshin. Oke, u shkuput linja me kolegu Furkan Saliu në Shkup, ku jemi duke diskutuar në të moment, jemi sërish Furkan, po, se pat një shputit vogël, po. Pra nuk ka ditë që nuk ka një debat etnikë, e? Absolutisht, si në aspektin e punësimeve, po ashtu edhe në aspekte e tjera ligje që janë sjellur që nga përfundimi i konfliktit bëhen temë në këtë periudhë. E keqja është se po ka dhe përleshje fizike mes të rive shqiptarë dhe maqedonas, një fotografi që jemi mësuar që të da shohim në kohën e grupë nga puna fizikë,
nga një grup maqedonasisht, gjali duhet të martohet pas 20 ditëve, natën e pritin në spital bashkë me neve u sqarua çështje puro etnike të motivuar nga diskursi politik muajt e fundit që po rezulton në shumicën e rasteve të përleshje fizike. Fugan Zaliu, shumë faleminderit për këtë raportim, të uroj punë të mbarë.